Edhe pse bizneset në Bulqiz, ashtu si edhe në tërë vendin, kanë rinisur punën e tyre që në fillim të muajit maj, ato të shitjes me pakic, kryesisht të rrobave, thonë se po shkojnë drejt falimentit. Tregtarët e Bulqizës shprehen se shitjet kanë rënë në mënyrë drastike, kjo sipas tyre është rrjedhje pandemisë krijuar nga COVID-19. Ato thonë se shitjet në krahasim me muajin shkurt janë disa herë më të vogla, edhe pse tashmë ka kaluar zyrtarisht gjendja e fatkeqësisë natyrore. Dalimi dasmave apo gëzimeve familjare si një tjetër mas parandaluese ndaj COVID-19 ka bërë që dyqanët që japin me qera veshje tradicionale të shkojnë drejt mbylljes. Tani shumë kesë s'ka njerëzit, është varfëria ka kalu të qashjet, nuk kanë njerëzit bukë më hangër. Shumë ma mirë, kishim punë, kishim s'kisha më njët një minutë, tu pa punëm këtë periudu si vëllendashtëna. Tani ne vinë njerëzit këtu, du me bo ka pak. Porosia, mirë, për thonë kemi frikë se s'nalojnë me përdashtën për Covid. E në nuk dim tani se si që dhe bëndë me ne, nuk e di. Falimentim kemi maru, ma, i shalat me bëndë në i darsëm që të paguim qëra në diqanit bëndë lafje të detyrimës se tjetër gjënë zbëndë fjallë. Para Covidit ka qenë më ndryshe, tani nuk ka punë fare. Vetëm rrim kod, gjithë ditën rrugë kod. Ska punë fare. Ska njërës, s'diskutohet e lafë. Drejt falimentimit është biznesi. Qa të bëjmë? Ska njërës? Njësaj, s'ka pas nej shumë ndryshim të malë, se edhe para Covidit njërësit u largoshin për dit. Njësaj, e njëtë e situatë është. Bile pak më pak është tani. Aktiviteti. Me qa po shofim, dobit është. Qka para asaj, para pandemisë globale? Tani nuk ka, nuk ka. Nuk ka punë fare. Drejt falementimit është. Drejt asaj po shkojmë.